Legenda bëtë bukur atë mitologjisë. Medea tradhëton baban për Jason. Argonautët lundruan për gjatë bregut të thellë, gjithmonë disa qepiro pranë tokës, gjerisa arritën më në fund në kolkidin e largët vendi ku gjendej i ndehur me zdegve të pemës më të lartë në pyllë, lëkura me leshin e artë dashit, lëkur që vendasit e quanin bashka e artë. Ditë të natë, bashka ruhej nga një dragua e pa gjumë. Herojt zbarkuan në terik, morën rrugën lakadredhëse që të çonte drejt pallatit mbretëror të Etit, të cilin Jasoni për të shmangur keq kuptime si në kizik i shpjegoj qëllimin e ardhjes së tij. Ai tha, kemi ardhur deri këtu nga Thesalia e Largur, tha Jasoni. Kemi përballuar shumë rreziqe dhe pengesa për të marrë bashkën e artë të atij dashi, të cilin Nefela u a ka dhuruar dikur fëmijëve të mbretit to. Që për asaj kohe, vendi ynë vuan nga shumë fatkeqësi, dhe ne e dim se vetëm ajo bashkë e artë e ka fuqinë të nëshpëtoje nga e keqja. Bëhu ba mirës o mbret, ndihmoje një popull në vështirësi dhe mos na krijo pengesa gjersa të përmbushim detyrën tonë. Eti u habit nga ky huaj që gëzonte t'i bante kaq haptas t'i kërkesë të tij. Po vetëm ai e kishte marrë si dhurat bashkën e ardhë nga friksi dhe as që kishte ndërme t'u afale të tjerve. Mjetin me të cilën ai e mbronte vendin e tij nga e liga, por dhe të hapte luft nda i Jasonit nuk i pëlqente as pak. A i ishte mjaft vite bishpim për të kuptuar se dinakëria ishte gjithmonë më e mirë në të tilla raste, prandaj për të hjeku qafe këtë njeri të rrezikshëm, a i mendoj të apremton të bashkën e artë për duke u vendosur së pari disa kushte mjaft të vështira. Jason, ju përgjith, Eti, mbreti, ti kërkon shumë, po kërkon nga unë ta lë popullin tim pa mbrojtje për të ndihmuar ty. Sigurisht unë erdha edhe mund të ta bëj këtë, por teksa shoh një popull që vuan, por më përpara duhet të jemi bindur nëse ti me të vërtet je i denjë për këtë nder. Ti duhet të japish një provë për cilësitë tuaja sonë. Jam gati të përballoj çdo vështërsi, tha me zjarr Jason. Fillimisht duhet të zbusish dy temat që nxjerrin zjarr nga flegra dhe që kanë thundra tunçi. Pastaj duhet të hekish osh dhe ti mbrehesh në parmend. Me atë parmend do të fillosh të lirosh një brazdë të thellë ku në vend të farës të mbjellish dhëmbë dragoj. Nga këto dhëmbë do të dalin luftëtar të armatosur dhe ti duhet t'i shfarosësh. Nëse ti arron t'i kalosh këto prova, unë atër do të japë si shpërblim të qëndresës sa të bashkën e ardhë. I Jasonit ju teratis mendja. Ai e kuptoj me një herë se mbreti duke i vënë këto kushte ka shtërënda, kërkohën të ta tremte dhe mos t'ja jep të bashkë. Me gjitha ta, e Jasoni bashkë me shokët e ti kishin kaluar kaq që kaq peripeci për të ardhur gjerë në kalcit. Dhe nuk do t'i ishte as pak e udhës të tërhiqeshin pikrisht tani që kishin mu parasyve bashkën e ardhë. U kimbeti i tjetër përveç se të pranon të kushtet e Etit. Dhe ashtu bëri, por duke qartë se ishte i dënuar me vdekje sigurt, pasi sprova me të cilën e vinte Eti, zor se kryhej ka të gjithë argonautët dhe jo më nga një njeri i vetëm, Filhi.
Ndërkohë që Eeti bisedonte me Jasonin, Medea, e bija e mbretit të Kolkidës, ndodhej aty dhe e dëgjonte Kretë. Ishte një vajzë sertë me flokë të zinjë dhe sy zhbirues. Ajo ushtronte rritet e fshehta të magjisë. Një lloj si motra e saj Circeja, ajo dinte të përgatiste lëndje e helme shëruese dhe vdekje pruese. Njihte mënyrat e fshehta për të shmangur rrezikët dhe për t'i mangjepsur njerëzit. Kur pa këtë të huaj kaq të ri dhe të pashëm, kaq të zgjuar trim, dhe duke dëgjuar ta pranonte pa ju dridhur Qerpiku kushtet e rënda që ia vuri mbreti, Medea ndjeu në të gjithë shtatin ca dridhma që nuk i kishte provuar kur më parë. Zemra i u tërbulua. Ajo e pëlqeu Jasonin, edhe para se ta kuptonte se kjo që ndjente që ishte dashuri, Medea mendoj se duhet ta ndihmoj të huaj që ja rëmbeu zemrën me një shikim. Po, mendimi se i pëlqyeri i saj mund të bdiste gjatë përmbushjes së provave të aq të rrezikshme, e bëri me den të dridhej, ndaj, me një herë, ajo vendosi të bënte gjithçka për të shpëtuar. Medea u përbosh të afshihte të atit ato ndjenja për të pritur qastin e duhur dhe për të ndërhyr. E nesërmja bashdon të tani do të vendosej. Argonautët ishin shumë të shqetësuar për fatin e kapetanit të tyre. Nëse Jasoni do të bdiste, ekspedita e tyre do të mbyllej. Dhe ata do të ktheheshin si burrec të dështuar në shtëpi. Edhe vetë Jasoni ishte i shqetësuar. Por, teksa shëtiste në mbrëmje, filthi dhe duke i menduar, përgjatë bregut të detit Befas pati shfaqje përpara një vajzë. Ajo ecte duke çarë rësinën si një flakadan, ndërsa era ja shplekste flokët e gjata të zezë. Ishte e zbehtë dhe me një dritë të çuditshme në sy. Ai e njohu më njëherë. Ishte Medea, vajza e mbretit. Jason, e thire ajo me emër, baba im të ka vënë në sprova të rënda, dhe ai më te përse vdekjen e dragojt kërkom vdekjen tënde. Jason i ngri. Kur më pa nuk kishte dëgjuar që një vajzë ta tradhtonte babam për hir të tij. Askush më pa nuk i kishte thënë këtë zhenjë dashamirëse. Zemra e tij e fortë prej luftëtari nuk e njihte këtë ndjenjë. Fati im është në dorë të zotave, tha Jasoni, por zëri i tij nuk e kishte bërë sigurinë më parshme. Por unë, Medea, do të shpëtoj dhe ti do të gëzosh edhe për shumë kohë këtë jetë të ëmbël. Unë nuk dua ti të vdesësh, Jason. Ndaj, mere këtë vaj magjik dhe lyeje me gjithë trupin. E kam përgatitur unë vetë enkas për ty. Ja, me duart e mia, sepse unë zotëroj artin e magjisë dhe të shëndrimit. Ky vaj do të mbrojë nga fryma e zjarë të demave dhe do të japë një forcë mbi njerëzore. Kur të luftosh me luftëtarët që do të mbijnë nga dhëmbët e dragojit, hith mes tyre një gur apo një popël që do të shohësh, edhe do të shohësh se do të shpëtosh Jason, i tha Medea me një zë të dridhëruar nga ndjenja e dashurisë. Jasoni pa i hutuar princeshën e çuditshme që i ndihmonte në një çast kaq të vështirë. Ai deshi ta përqafonte, ta merrte në krah dhe ta falemneronte bamirësinë e saj, por Medea ishte zhdukur në errësirë, para se Jasoni ta gjente fjalët e miradijes. Heroi u kthye
me hap të ngadalt në mbretëri. Kujtoj këshillat që i kishte dhënë Medea dhe gjendja e tij nuk ju duk më aq e dëshpëruar dhe e pashpres si gjerë tani. Pra, shëndetin e bakë.